Përshëndetje, shëndetje, ju njojë me parashikimin astrologik për 12 qenja zodiakale për ka shoroskopi ditor i datës 26 janar 2024. Shënja e parë dashi. Lërë një anën tuaj agresive të dalë sot në pa, të i kush në vëndin e punës mund të zemëroj personalitetin tuaj i cili është në botën profesionale shumë i fokusuar dhe mund të përpishin që të mbani këto ndjenja për brënda, për gjigjo sulmet, ju keni një këndë vështrim që duhet i gjuar dhe respektuar maksimalisht. Demi, dikush do të përpiqet që t'ju përdor si një kukull, le të themi, e cila mund të jetë në aspektin e keq të fjalës dhe duhet të keni kujdes që njerëzit e tjerë të mos përfitojnë nga talentet tuaja kreative dhe artistike. Thonë kjo natyra juaj e durueshme mund të jetë e shpejt për të thonë po, po kur vërtet ju duhet të thoni jo, duhet ta bëni. Binjakët, një bisedë që keni sot dhe ndoshta ka të ngjarë që të jetë me një ndikim shumë të thellë tek ju, duhet që ta zhvilloni në mënyrën konstruktive dhe tjep një kuptimin e dur të gjithë bisetës. Transformimi i math mund të dohë se rezultati një dialogu të thjeshtë me dikoj që ka takimin dhe regjimin tuaj të përdiqëm të punës. Duhet tjep një disa detaje më pak të rëtsishme. Gafordja, ju mund të keni me nduar se keni dikë në gishtin tuaj, pikërisht aty ku ju dëshëroni, Për ta patur atë, me gjitha të sot do të zbuloni se nuk është kështu. Ky person për lufton dhe a ose a ka të drejtë dhe çdo të drejt për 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 të dhe për personalitetin e saj. Duhet jeni të kujdesshëm në raportet që keni në lidhjet familjare pasi mund të zhgënjeni partnerin ose partneren tuaj. Luani, bëni një udhëtim të shkurtër ditën e sotme nëse keni në një punë për të bërë në një qytet të tjetër, kjo është dita për ta përfunduar atë. Dilni nga rutina juaj romane, e cila mund të jetë e bushur me fjalë negative dhe duhet të përqafoni një ndryshimi cili këtë diversitet ka për të bërë uh, këtë normalizimin e mardhënjës të tuaj ndoshtë atë diçka më efektive dhe bujare. Virgjëresha, komunikimi është një mjetë shumë efektiv për ju dirën e sot me që fardoj që të dërgoni qofë për mes postës elektronike, telefonit ose postës të regult, do të përbalet me sukses. Aspekti sentimental parashikohet të jetë në një formë shumë të mirë. Shenja tjetër zodiakale Peshorea Lajme të mira do t'ju vinë ditën e sot me mba një sy në gazetat periodike në fushën tuajet e interesit. Një ide të kju mund të qojë në një nëzitje të jashtë të zakonshme për ju në botën e karierës. Qëndroni të hapur për të gjitha mundësit, të cila do t'je në favorin tuaj dhe përritjen profesionale por dhe në martënjet familjare. Kjo datë do t'je të shumë rëndësishme në botën e punës. Akrepi Për ju të dashur akrep, para shikohet si ju keni një pozicion të mirë. Ky 26 janar ka për të gjetur në një pozicion zhytës në një platform shumë të lartë. Kërcimi me siguri do tjetë i frikshëm, por thellë brënda vetës tua ju e dini se pasit të hitën i poshtë do të jeni shumë lartë. Gjdo gjë e cila ka një botë relative do tjetë në favorin tuaj. Shigjetari Qetësia e ndjeshme është pas të sot është një dit krejtere, qasun e me një qëndrim krejtëri, ju keni shumë për të pritur dhe keni potencialin për të arritur akuma dhe më shumë, asgjë nuk është përtej aftësive tuaja, momenti juaj për të patur dhe më shumë burime. Pa unë burkovje me shenjën tjetër zodiakale që është britsjapi. Temperatura e ditës po rritet bashkë me temperamentin e të tjerëve në punë, dikush që ishte në një natyrë të mirë dje, po kthehet në antagonist të ditën e sotme. Protagonizmi i djeshëm do ta bëj atë që të jetë më diversant me sjelljen e tij. Ecni lehtë dhe përpiqeni të mos shtypni butonat e njerëzve të tjerë. Ujori, Sot mund të ndjeni një vrull pasioni dhe dëshirat seksuale, por dhe do të ndjeni shumë sensual nga nga tjetër, ju mund të dëshironi të takoni partnerin në mbrëmje, por nuk mund të aboni këtë të, të një. Përgjësit të tjera do t'ju pengojnë që ta bëni më vongë të dëshirë të madhe që mund të keni për ditën e sotma. Shenja e 12. Peshqit. Peshqit. Do të zbuloni se jeni e vetë me mënyrë për të korijhjua një situatë të caktuar dhe është për mes konfrontimit të drejt për drejt. Kjo sigurisht nuk është specialiteti juaj dhe do të preferonit më shumë të, të vraponi dhe të fshiheni për mosaroni se fshihja nuk do të zidhë problemin. Faleminderit për vëmëndin të uaj do t'jime përsërin në një material tjetër astral ditën e nesërme. Në